السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. शुक्र के मजमून का तज़किरा Për temën e mirënjohjes, siç flitet në Xhamatin Ahmedia, ose ashtu siç e ka parasysh rëndësinë e kësaj teme Xhamati ynë, mund të pohem në mënyrë të sigurt që të tjerët nuk e kanë, as nuk mund të kenë, sepse mirënjohja e vërtet është ajo që i bëhet Zotit, që i bëhet për të fituar pëlqimin e Zotit të lartësuar, që bëhet atëherë kur shohim përparimin e fesë së Zotit, përparim i cili u lë mbres edhe të tjerëve. Sot, nëse ndonjë xhamat seriozisht është i angazhuar për përparimin e Islamit, për përhapjen e mësimeve të bukura të Islamit në çdo cep të botës dhe në çdo shtresë të saj, duke organizuar programe të duhura, pra duke bërë planet e duhura, ai është vetëm Xhamati Ahmedia. Dhe asnjë grupim apo xhamat tjetër nuk po bën një gjë të tillë. Edhe nëse dikush përpiqet në këtë drejtim, nuk shihet as një mitën e rezultatit që vjen përmes këtij xhamati, që vjen përmes këtij xhamati. Të tjerët, domethënë jo muslimanët, nëse largojnë mendimet e gabuara rreth Islamit nga mendja e tyre, ose kur pohojnë që tani mendjet tona, pra tani mendjet e tyre janë të pastra nga keqkuptimet ndaj Islamit. Këtë gjë ata e gjejnë vetëm e vetëm në mbledhjet e xhamatit tonë. Vetëm në takimet tona ata arrin t'i pastrojnë mendjet e tyre. Islamin e vërtet ata e marrin vesh vetëm nga programet e xhamatit musliman Ahmedia. Pra misioni i rilindjes islame që nisi Mesihu i premtuar alayhis salam po vijon edhe sot e kësaj dite pas 124 vjetësh. Dhe jo vetëm që po vijon, por ne po shohim dhe vazhdimisht, ne po shohim edhe vazhdimisht përmbushjen e premtimeve të Zotit të Lartësuar që ai i bëri
Mesiut i premtuar selam. Ato përmbushjet सहराओं में हो, i shohim qoftë në pyjet e Afrikës, qoftë në shkretëtirat apo në ishujt e largët, एशिया में हो, qoftë në vendet arabe apo në ato aziatike. इस्लाम की खूबसूरत तालीम, Përmbushja e këtyre premtimeve पैगाम po dëshmohet edhe gjatë përcjelljes së mesazhit të bukur të Islamit उनके शुभात दूर कर te populli amerikan dhe वहाँ अल्लाह ताला की te popujt e Evropës. या जो Edhe por edhe atëherë kur i bindim autoritarët evropian dhe amerikan në kuvendet e tyre për mësimet e bukura të Islamit. Pra, ky vërshim i bekimeve të Zotit na bën jo vetëm të thellohemi në temën e falënderimit ndaj Zotit, por edhe ta falenderojmë Zotin, pra na shtyn ta falenderojmë Zotin më shumë se përpara. Këtë gjë nuk mund ta përfitojnë të tjerët. लगा ही नहीं सकते, Ahmedianët janë ata që e kuptojnë më së miri thënien e Zotit: जो अल्लाह ताला के इस फरमान को La in shakartum la azidannakum. लाजीदन Nëse do të më falenderoni mua, unë do t'ju jap akoma më shumë. तो मैं अपनी दी हुई नेमतों को ज्यादा करूँ, Detyra që ne po bëjmë समझते हैं। nuk e ka si qëllim që ne të bëjmë të njohur veten tonë. इसका मकसद Nuk është për reklam të vetes sonë, कोई por është për ta vazhduar atë mision me të cilin या kishte ardhur जिसका इजहार नहीं, Mesihu i premtuar alayhis salam, उस dhe मिशन për ta paraqitur mësimin e bukur तो इस्लाम लेकर të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam para botës. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत तालीम Kjo është puna jonë, दुनिया में në mënyrë के सामने që bota të kuptojë konceptin se pse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është profeti i fundit, पेश करके dhe gjithashtu të vendoset njëshmëria e Zotit të lartësuar. होने का इदराक दुनिया में पैदा किया जाए Prandaj, और अल्लाह ताला की punët तौहीद को që bëhen për hir të Zotit, करवाया जाए, në të cilat nuk ka asnjë interes apo reklamim ताला के लिए हों vetjak, और जाती dhe pastaj për rezultatet e tyre të mira nëse vijojnë edhe falenderimet ndaj Zotit, atëherë patjetër që përkrahja dhe ndihma e Zotit na vijnë më shumë se përpara. तो यकीनन फिर अल्लाह Prandaj, ताला की këtë temë ne gjithnjë duhet ta kemi parasysh. Ditët e fundit इस मजमून को हमें kam qenë në udhëtim në सामने रखना चाहिए। vendet e Evropës. गुज़श्ता दिनों मैं यूरोप Kishte programe të ndryshme në agjendë, ndërto programi i parë ka qenë në Parlamentin Evropian, pra që u zhvillua në auditorin e tij. जो उनके ऑडिटर Kishin marrë pjesë mbi 200 200 të ftuarit, यूरोपियन पार्लियामेंटेरियन duke përfshirë मुख्तलिफ ममालिक eurodeputet की पार्लियामेंट dhe deputet të vendeve të tjera evropiane. Ishin edhe politikanë, avokatë, कला personalitete të tjera të shquara. Po ashtu gjeta rastin për të treguar para shumë कई agjensive lajmësh mësimet e bukura të Islamit. इस्लाम की खूबसूरत तालीम Nëpërmjet këtyre konferencave për shtyp, मुझे कुछ कहने का मौका मिला i është dhënë mjaft mbulim mediatik në mbar botën kësaj ceremonie, këtij takimi që u zhvillua në Parlamentin Evropian. यूके की जमात ने भी अच्छा किरदार अदा Gjemati Ahmedia i Anglisë ka luajtur një rol të mirë për organizimin e këtij eventi. Padyshim, organizatorët kryesor ishin miq tanë që kemi në Parlamentin Evropian. Sidoqoftë, ky program ka qenë mjaft i mirë. शायद Gjemati i Anglisë mbase kishte shumë merak për këtë program dhe për këtë arsye ata bënin njoftime vazhdimisht për lutje në vende të ndryshme, pra në xhamate të ndryshme. Dhe si gjithmonë, edhe gjatë këtij programi ne kemi dëshmuar dhe kemi ndjerë për mbushjen e lutjeve të ahmedianëve. महसूस भी किया Sipas mendimit tim, fjalët që kam thënë aty në përgjithësi ne i kujtojmë si të zakonshme. Por nëse mendojmë thellë, kuptojmë që asnjë gjë e Islamit nuk është e zakonshme. लेकिन Fenë që ka ngritur Zoti i lartësuar, çdo gjë e saj është e rëndësishme.
Prandaj pjesëmarrësit kanë pasur ndikim të fortë nga këto gjëra. Gjë që ata e treguan edhe haptas. U janë larguar dyshimet rreth Islamit. Alhamdulillah. Pastaj unë udhtova për në Gjermani. Edhe atje u organizuan 2 evenimente të mëdha. Programi I parë ka qenë në Hamburg, ku u organizua një takim në xhaminë e re të xhamatit. Xhamia ka qenë e ndërtuar, domethënë ishte bler një shtëpi e cila ishte shndruar në xhami, por minaret akoma nuk I ishin ngritur. Tani edhe ato janë shtuar dhe u kompletua ky projekt. Pra u zhvillua një program me rastin e ndërtimit të kësaj xhamie, I cili në fakt ishte vetëm një mjet për të ftuar miq të ndryshëm. Sidoqoftë, edhe në këtë eveniment mori pjesë një numër I madh intelektualësh, të cilët u kthyen duke marrë një ndikim të mirë të fesë islame. Po në Gjermani u ndërtua një godinë e re e fakultetit të xhamatit, pra Xhamia Ahmadiyya, në të cilën në atë fakultet në të cilin ka salla të mëdha mësimi, auditor, konvikte, mens e tjera. Pra ka një kampus të gjerë dhe godina që është ndërtuar është shumë e bukur. Sidoqoftë, edhe këtu, gjatë përurimit të saj, morën pjesë njerëz të ditur, politikanë, njerëz të medias. Edhe këtu gjeta rastin të tregoje mësimet e vërteta të Islamit. Në fakt, nuk po u tregoja atyre, u tregoja studentëve tanë, por po ato këshilla kishin mësimet e bukura të Islamit, të cilat ata I kuptuan dhe I pëlqyen. Pastaj po në Gjermani u paruruan 2 xhami të reja. Edhe në këto ceremoni, pra në ceremonitë e parurimit të tyre, kishin marrë pjesë kryebashkiakët e vendeve përkatëse dhe shumë njerëz të tjerë të ditur, të cilët shprehen ndjenjat e tyre dashamirësie dhe vëllazërie. Gjatë ceremonisë së parurimit të një xhamie, kishte ardhur një çift që ishte edhe fëmijë I asaj xhamie, pra të xhamisë, fëmijë I xhamisë së sapo ndërtuar. Ata erdhën dhe u takuan edhe me mua dhe më thanë që dëshirojnë të më bënin një dhuratë. Ma dhanë dhuratën dhe njëkohësisht shprehen urimet e tyre me rastin e parurimit të xhamisë. Aty bashkë me mua ishte ulur edhe kryebashkiaku, I cili më tha që gjatë ndërtimit të kësaj xhamie, familja që më së shumti e kishte kundërshtuar ndërtimin e kësaj xhamie në këtë lagje ishte pikërisht ky çift. Këta thoshin se nëse këtu do të ndërtohet një xhami, atëherë të jeni të bindur që do të bëhet një qendër sherrësh dhe çoroditjesh, sepse sipas tyre kështu janë muslimanët. Por edhe bashkia dhe autoritar të tjerë e hodhën poshtë shqetësimin e tyre dhe xhamia u ndërtua. Gjatë kësaj periudhe edhe ahmedianët I kontaktuan dhe u treguan Islamin dhe ahmediatin e vërtet. Nga kjo ata filluan të ndryshojnë qëndrimet e tyre, derisa gjatë parurimit kur ahmedianëve u tregova përgjegjësitë e tyre, pra në fjalimin tim, Hazuri thot në fjalimin tim, kur ahmedianëve u tregova përgjegjësitë e tyre për ta mbajtur këtë xhami, ata morën mbresa të thella. Për këtë arsye, gjatë ceremonisë më takuan me shumë respekt. Në këtë mënyrë kemi dëshmuar se si zemrat kundërshtare u shkrin dhe anuan nga xhamati. Kështu që në fjalimin e sotëm të xumas dua të paraqes mendimet e miqve që kishin marrë pjesë në ceremonitë dhe programet që ishin zhvilluar gjatë këtij turneu. Disa prej tyre kanë shprehur edhe rreth meje, jam përpjekur maksimalisht t'i heq ato gjëra që kanë lidhje me mua, megjithatë në disa raste do të përmendet edhe ajo. Unë e di që gjërat që kam thënë atje, të gjitha përbonin mesazhin e Islamit. Prandaj, nëse diçka pati ndonjë ndikim, atëherë është vetëm ndikimi, atëherë ka qenë vetëm ndikimi I mesazhit të Islamit dhe jo I qenjësime. Sidoqoftë, duke përfaqësuar Mesihun e premtuar,
çdo gjë që them, ajo patjetër do të ketë ndikim të saj, अगर असर है sepse është premtimi i Zotit të lartësuar me Mesihun e premtuar alayhis salam. ना कि मेरी ज़ात का Përshtypjet e para që dëshiroj t'ju tregoj janë të një peshkopi जो बात मैं कहूँगा उसका असर i cili mori pjesë edhe në वादा है evenimentin e parlamentit, po ashtu edhe në konferencën për shtyp dhe më bëri dhe pyetje. विषय पे गाए हुए थे जो Ai quhet Dr. Eamon Howard कर दिया उन्होंने dhe kishte ardhur nga Zvicra. डॉक्टर एमन हॉवर्ड Ai është përfaqësues i një organizate e Interfaith International, do të thënë organizatës ndërfetare ndërkombëtare. Dhe është themelues dhe president i një organizate humanitare, Feed a Family. उनको दावत Kështu quhet गया था kështu quhet organizata. Ai ishte i ftuar, por një ditë para se të vinte, ishte lënduar për shkak se kishte rëshqitur në borë. I ishte lënduar shumë keq njëri sy dhe kishte marrë plagosje të tjera. Por prapë se prapë kishte vendosur të merrte pjesë patjetër në këtë program dhe bëri gjithë atë udhëtim. Ai shkruan: लिखते हैं Fjalimi që u mbajt dhe fjalët e kalifit kishin një ndikim mëgjeps. Intonacioni ishte jo i lartë, por fjalët që rriznin nga gjuha juaj कि लहजा mbanin një fuqi dhe madhështi të jashtëzakonshme. Nuk e kam parë një njeri kaq guximtar. Sidoqoftë, këto ishin fjalët e tij sepse po dëgjonte bukuritë e Islamit. इंसान मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा Pastaj po nga Zvicra kishte ardhur një përfaqësues i budizmit japonez, George Kahomelo, që kishte ardhur me shokët e tij. Ai thotë: आए हुए "Ju jam mirënjohës के नुमाइंदे për ftesën që më bët për të marrë pjesë në këtë program. Për mua ishte një fatmirësi e madhe të merrja pjesë dhe të takoja kalifin. Këtu kam kaluar disa çaste që kurrë s'mund t'i harroj. उनको लेकर आए थे Këtu gjeta rastin të takoj edhe njerëz të tjerë të ditur që kishin ardhur nga vende të ndryshme dhe për këtë ju jam mirënjohës." शामिल होना और खलीफा से मिलना Zotri Fuad Haider, deputet i parlamentit kombëtar i Belgjikës, është një mik yni i vjetër. Madje kur e kam takuar kësaj radhe, i thash që tashmë jemi miq shumë të vjetër dhe ju duhet të bëni bejtin. लिए मैं मशकूर हूँ Zotria është musliman, हैदर mbase मेंबर është maroken me origjinë. Jeton nga shumë vite në Belgjik ose ndoshta prindërit e tij kishin ardhur në Belgjik. Tani për tani ai është një politikan mjaft me përvojë तो मैं उनको कहा था dhe कि अब काफी është edhe deputet i parlamentit të vendit. अब आपको बैत कर लेनी चाहिए Rreth fjalimit tim, तो बहरहाल ai tha, ये मुसलमान हैं citoj: "Ky fjalim nuk ka qenë vetëm për mua, ताल्लुक है इनका por për gjithë काफी अरसे से për të gjithë ishte për t'u krenuar, pra për të gjithë muslimanët ishte për t'u krenuar, sepse kalifi na lartësoi kryet. Më përpara, kur dikush fliste për Islamin, ne turpëroheshim, sepse nuk tregohej mësimi i vërtet i tij. Sot kemi dëgjuar mësimet e vërteta të fesë islame. मेरे लिए ही नहीं था बल्कि तमाम मुसलमानों के लिए फख्र की Aty kishte edhe përfaqësues i Ministrisë së Brendshme të Belgjikës, zotri खलीफा ने Jonathan De Beer, i cili tha: इससे पहले हम "Fjalimi i kalifit na ka tronditur gjithë ne. Kemi mësuar shumë gjëra nga ai. Fjalimi ka qenë frymëzues për gjithë ne." आज हमें इस्लाम की सही तालीम का पता लगा Eurodeputeti zotria Mas thot बेल्जियम के नुमाइंदे për mesazhin e paqes që kalifi i dha botës, बीर ने कहा कि खलीफा i jemi shumë mirënjohës. सबको हिलाया I jemi mirënjohës gjithashtu për udhëzimin që na dha neve. ये खिताब Një tjetër eurodeputet, Godfrey Bloom, मिस्टर मास thot: Fjalimi i kalifit na ndriçoi shumë. Unë e falenderoj nga ana e gjithë shokëve të mi. और हमारी रहनुमाई की Një deputet nga Norvegjia, i cili është sekretari i Partisë Demokratike i Partisë Demokrate Kristiane, edhe ai shprehu të njëjtat ndjenja. ने रोशनी अता की है Nga Franca सब साथियों की तरफ से kishte ardhur zotri Erik, përfaqësues i Ministrisë së Jashtme dhe saj të Brendshme të Francës. Ai tha që në fjalimin ka qenë shumë gjëra që Franca duhet të mësojë dhe tha që kur të kthehem do ta njoftoj ministrinë për këto gjëra. अखला और वजारत खारजा के Franca është një vend në Evropë ku më shumë të ngrihen zëra kundër muslimanëve. Për këtë arsye, kur e mori vesh mësimin e vërtetë të Islamit, përfaqësuesi i ministrisë së tyre, ai u ndikua nga këto fjalë.
Një e ftuar tjetër ka qenë Lopez Sahiba, e cila është deputete e parlamentit spanjoll. Ajo thot, fjalimi la mbresa të miqësisë, ky program i Bruxelles toj me një xhamat shumë aktiv që vazhdimisht është i angazhuar në punët konstruktive nën udhëheqjen e Mirza Masroor Ahmedit. Ahmedianët e kombëve të ndryshme u bashkuan me moton, janë bashkuar me moton e tyre të bukur, dashuri për të gjithë, urrëtie për askën. Bota që po marroset nga tundimi, ku mesazhi i paqes dhe dashurisë është bërë jetik. Në një botë të tillë, të njihemi me një xhamat si ai juaj, për mua është një nder. Unë i mbështes fuqishëm mendimet tuaja. Pajtohem me të gjitha pikat që keni përmendur për paqen globale. Gjithmonë do të hedh poshtë dhunën që bëhet në emër të fesë. Një ftuar tjetër po nga Spanja, e cila është antare e Partisë Popullore dhe që shërben në qytetin Madrid, thot, citoj, duke u takuar edhe me ahmedianët e tjerë të pranishëm, kam të njëjtat përshtypje që mora duke e takuar kalifin. I gjithë xhamati është shumë mikpritës dhe paqedashës. Edhe sipas kalifit, qëllimi i feve nuk është të shtohen vështirësi midis njerëzimit, por të shpërndahet dashuria midis tyre. Zotëria Santiago, që është profesor i drejtësisë në Universitetin Cuenca të Spanjës dhe është autor i disa librave, ndër të cilët përfshihen Islam in Valencia, Islami në Valenci dhe Islamic Jurisprudence. Ai thot, për cilë janë fjalët e mia kalifit, imamit me të cilin darkuam dhe edhe atyre pra ahmedianëve të tjerë. Të gjithë këtyre u jam mirënjohës. Falenderoj Zotin që jam takuar me ju dhe shpresoj që ai të më mundsojë edhe raste të tjera për të takuar me ju. Zoti është shumë i mëshirshëm ndaj jush dhe edhe unë në emër të Zotit lutem mirësi për ju dhe lutem që Zoti t'ju begatoje dhe t'ju jap paqe. Jam një njeri fetar dhe kam përvojë të disa përjetimeve shpirtërore, por nga një kohë shumë e gjatë nuk e kam parë një mjedis të tillë fetar. Ne e dimë që njeriu shpirtëror është ai që ndjek rrugën e drejtë. Ai të qëndrojë me Zotin dhe Zoti të qëndrojë me të. Përveç këtyre, një tjetër e ftuar nga Spanja ka qenë një avokate e cila kur u kthye në vend, pra në Spanjë, na dërgoi këtë mesazh, citoj: Kemer Sahibi nga Spanja, që është një mik yni, më kishte thënë se këto ditë do të ishin të paharrueshme dhe padyshim ai kishte shumë të drejtë. Shpresoj që nëse do Zoti, përpjekjet që ka bërë xhamati juaj gjatë këtyre ditëve do të jenë frutëzënëse. Edhe Spanja është një vend ku një kohë të hershme lulëzonte Islami, por tani atje mund të gjeni një urrëtie të skajshme ndaj Islamit. Në disa vende njerëzit janë shumë fanatik në urrëtien ndaj Islamit. Nga Malta kishte marrë pjesë profesor Ornerd Casola. Ai është profesor i letërsisë në Universitetin Malteze, në Universitetin Maltez, është autor i mbi 30 librave, është bashkëthemelues i partisë së tretë politike të Maltës, partia e tij quhet Malta Green Party. Për shumë vite ka qenë kryetar partie, ai ka qenë deputet edhe në parlamentin italian. Ai thot, organizimi i konferencës ishte i shkëlqyer, nuk kishte asnjë mangësi, askund. Koncepti i xhamatit për vëllazërinë mbarkombëtare me moton e tyre, dashuri për të gjithë, urrëtie për askën, është një koncept shumë i rëndësishëm, i cili bashkon gjithë njerëzimin dhe largon çdo lloj dallimi fetar apo rac.
जमात अहमदिया का आलमी Pra भाईचारे i का cili तस्वुर और bashkon gjithë njerëzimin dhe largon çdo lloj dallimi fetare apo racë, duke garantuar bashkimin e të gjithë njerëzve. का हामिल तस्वुर Fjalimi i kalifit është një pasqyrim i qartë i përpjekjeve të tij për paqen globale. Në të vërtetë, Xhamati Ahmedia u mundson një platformë dialogu të gjithë atyre që janë në kërkim të paqes. Madje edhe në arenën politike, ky xhamat po e bën këtë punë në mënyrë shumë të suksesshme. जमात अहमदिया दुनिया के तमाम लोगों के लिए Një tjetër i ftuar po nga Malta ka qenë zotri Bartolo, i cili është një person mediatik, është producent i 2 emisioneve televizive. Me xhamatin ton ai u njoh përmes asaj fushate të fletushkave që xhamati kishte nisur para pak kohësh. Pra ato fletushka që ishin shpërndar nga xhamati, atij i kishte pëlqyer shumë fletushka dhe vet e kontaktoi xhamatin, edhe pastaj mori pjesë në këtë eveniment. Ai thotë, përpjekjet tuaja të vyera për vendosjen e paqes unë i admiroj shumë. Kisha lexuar shumë për ju, por ju gjeta shumë më shumë se sa atë që kisha lexuar. Mesazhi juaj është i gjithkohshëm. Gëzohem shumë që mesazhi juaj ka shkuar deri te njerëzit e duhur. Jam impresionuar shumë nga përpjekjet tuaja për vendosjen e paqes dhe vëllazërisë. Ai gjithashtu tregoi një ngjarje të një shoqeje me të cilën ishte takuar edhe këtu në Belgjik, kur ai i tregoi që kam ardhur për të marrë pjesë në një program të Parlamentit Evropian. Ajo i tha që programet e Parlamentit Evropian zakonisht nuk realizohen në mënyrë të organizuar, pra nuk realizohen ashtu siç duhet. Ai tregoi që ky program është i Xhamatit Musliman Ahmedia. Ajo gruaja e njihte mirë xhamatin, prandaj tha, po, programet e xhamatit gjithmonë organizohen mirë. Zotria Christian Merwe, i cili është antar i kishës Scientology, pra Church of Scientology të Evropës, tha, ky është një takim shumë i rëndësishëm. Në fjalimin e tij, kalifi na dha gjithë neve mesazhin që ne të gjithë bashkërisht duhet të punojmë për paqen dhe të largojmë urrëtiet e njëri tjetrit. Mesazhi i tij ishte me plot urtësi. Perspektiva e njerëzimit tani më varet vetëm nga zbatimi i këtij mesazhi. Një tjetër e ftuar ishte nga Franca, zëvendës kryebashkiake e një zone të Francës, e cila tha, më pëlqeu shumë fjalimi, kalifi ka dhënë një fjalim madhor dhe gjithçka tregoi shkoqur. Nga Franca kishte marrë pjesë një profesor i një universiteti, i cili tha, ndihem fatlum që mora pjesë në mbledhjen e Parlamentit Evropian të kryesuar nga kalifi. Për mua ishte një nder shumë bekues që unë isha i pranishëm atje, ku gjende një lider që lufton për paqen e vërtet. Për mua ishte nder që takova një njeri që është një lider i madh, nisjen që punon për nisjen e bashkëpunimit dhe për paqe dhe harmoni. Parulla dashuri për të gjithë, urrëtie për askën, është ajo që garanton më së shumti paqen globale. Më bëri shumë përshtypje kjo moto e tyre. Të gjithë pjesëmarrësit u nderuan nga ky eveniment. Njerëzit ishin aq shumë saqë qëndronin edhe përjashta në këmbë. Një tjetër i ftuar ishte ish kryebashkiak i një qyteti që kishte ardhur me bashkëshorten, nuk e kuptova emrin e qytetit. Ai pra i ftuari se pari e falenderoi xhamatin për ftesën dhe tha që një eveniment i tillë është përgjigjja më e mirë kundër veprimeve të dhunshme që po ndodhin sot kudo në botë. Kjo temë, domethënë paqja, është edhe në gjendjen politike, edhe në agjendën politike të Parlamentit Evropian, dhe shpresojmë që edhe në të ardhmen Parlamenti do t'i kushtojë rëndësi kësaj çështje. Sidoqoftë, duke marrë pjesë në këtë program, gjithë pjesëmarrësit morën një inkuragjim. Charles Tannock, deputet i Parlamentit Evropian, tha:
Gjemati Musliman Ahmedia po përhap mesazhin e paqes në arenën ndërkombëtare dhe po lufton kundër ekstremizmit. Para se të vinim këtu, ishte organizuar dhe një konferencë shtypi. Nga mënyra se si janë bërë pyetje përgjigje aty, personalisht jam impresionuar. Bota ka nevojë që këto gjëra të vinë nga ndonjë lider i muslimanëve. Ky mesazh i paqes në të vërtetë është zëri i zemrës sonë, dhe që nuk lidhet vetëm me islamin, por me të gjitha fetë e tjera. Gjemati Musliman Ahmedia çdo hap pra po kalon drejt përparimeve. Ata kanë degë në çdo kontinent. Shumë pak njerëz dinë mësimet e Gjematit Musliman Ahmedia, por detyra jonë është që mesazhin e këtij xhamati ta përhapim në mbar Evropën. Mesazh i cili është dashuri për të gjithë, urrëtie për askënd. Ky është mesazh i paqes, i cili nuk duhet të jetë vetëm për muslimanët, por për të gjitha fetë. Këto ditë Gjemati Musliman Ahmedia është bërë një shembull i shkëlqyer i paqes dhe i durimit, ndërsa rryma të tjera ekstremiste janë bërë një kërcënim edhe për paqen edhe për njerëzimin. Ekstremizmi fetar më vonë lidhet me terrorizmin. Fetë muslimanët në radhë të parë duhet i përgjigjen këtij ekstremizmi, ashtu siç Gjemati Ahmedia praktikisht po i përgjigjet sot. Pastaj zotëria në fjalë duke komentuar për fjalimin tim tha, dua t'ju falenderoj për fjalimin tuaj mbreslënës dhe kuptim plot. Keni prekur disa çështje të rëndësishme në fjalim. Na keni njoftuar me mësimet e vërteta të islamit lidhur me paqen dhe vetëpërmbajtjen dhe pra durimin. Keni thënë që vendet e përparua duhet i ndihmojnë vendet dhe popujt e prapambetur. Gjithashtu keni përmendur edhe përgjegjësitë me të cilat ngarkohen vendet perëndimore, sidomos Bashkimi Evropian, të cilat ata duhet i kryen me shumë interes dhe me shumë dashamirësi. Unë çuditëm edhe nga fakti që në mënyrë kaq të guximshme ju keni folur rreth problemeve të imigracionit në fjalimin tuaj. Duke qenë një politikan, e di që ky është një ndër problemet kryesore të vendit tim. Mendoj që mesazhi kryesor i sotëm ka qenë që ne duhet të bashkëpunojmë dhe duhet të kemi dashamirësi ndaj njëri tjetrit. Dhe ne duhet ta kemi këtë mesazh me vete kur të largohemi nga këtu. Një eurodeputet tjetër që vjen nga Estonia, duke shprehur ndjenjat e tij, tha: Gjemati Musliman Ahmedia e hedh poshtë tërësisht ekstremizmin dhe terrorizmin, që në kohët tona po përhapet çdo ditë më shumë. Për t'i mbledhur fetë e ndryshme, modeli juaj është një shembull, jo vetëm teorikisht, por është i rëndësishëm edhe praktikisht. Sot kemi një mundësi të mirë që ta përhapim këtë mesazh intensivisht. Gëzohem që edhe eurodeputetët po bëhen pjesë e shpërndarjes së këtij mesazhi. Një tjetër eurodeputet, Claude Morias, tha: në përgjithësi, në mbledhjet e Parlamentit Evropian nuk ka kaq shumë pjesëmarrje siç e shohim këtu sot. Në situatën globale që jemi sot, kemi shumë nevojë të përvetësojmë mesazhin e paqes dhe dashurisë që sjell Gjemati Musliman Ahmedia. Kemi nevojë të ngutshme të rrisim aftësinë tonë të durimit dhe të përmbajtjes. Këto gjëra nuk duhet të mbeten nuk janë vetëm teori që gjenden vetëm në libra, por në kohët tona aplikimi i tyre është bërë mjaft i nevojshëm. Ardhja e kalifit këtu është një dëshmi që njerëzit kanë dëshirë të njohin njëri tjetrin. Mendoj që ka nevojë që të kuptojnë më thellë Gjematin Musliman Ahmedia. Ka nevojë që të thellohemi më shumë në mesazhin e Ahmediatit të paqes dhe të durimit. Përveç kësaj, ky xhamat njihet edhe për shërbimin ndaj humanizmit, pa dallim fetar apo kombëtar. Të gjitha këto gjëra ne duhet i kuptojmë më thellë. Për këtë program kishin ardhur njerëz të medias
इन पर अमल करना ishin इंतहाई ज़रूरी है। përfaqësues të BBC-s, mediat spanjoll, ECUI Europa, kanali Favorite i Maltës, Geo Televizion pra i Pakistanit, मेरा ख्याल है कि Gazeta हम जमात को e përditshme Jang, një revistë pra magazina nga Parisi, इसके अलावा Radio El Menar nga Belgjika, इंसानियत की खिदमत करना भी इस जमात media का turke Ebhabar, बातों को मजीद समझने की जरूरत है। वहाँ जो मुख्तलिफ प्रेस academic researcher nga Franca, Honor of Justice, First of the World, lajmet poker i Anglis यूरोपा dhe disa gazeta të tjera të Pakistanit dhe përveç këtyre përfaqësuesit të lajmeve dhe fotografive të Parlamentit Evropian dhe ishin edhe përfaqësues të tjerë të medias të vendeve të tjera. Edhe CNN-i kishte marrë një fjali të shkëputur nga fjalimi im që kishte dhënë edhe pra atë fjali, atë thënie kishte dhënë në baltëve faqes së tij me titullin Quote of the Day, domethënë thënia e sotme. Pra një fjali i kishte pëlqyer dhe që kishte thënë për që unë kisha thënë për bashkimin mbar kombëtar. पार्लियामेंट के ऑफिशियल फोटोग्राफर बेल्जियम के टीवी Një deputet i Parlamentit Gjerman, duke treguar ndjenjat e tij, मीडिया के नुमाइंदे भी वहाँ thot, fjalimi ka qenë shumë mbreslënës, na ka bërë përshtypje të thellë, na ka bërë përshtypje të thella. Kalifi siç ka folur në Parlamentin Britanik dhe pastaj në Capitol Hill të Amerikës, do të përpiqem që ai të na drejtohet neve edhe në Berlin, pra në Parlamentin Gjerman. एक होने का जिक्र था। Pastaj, pra pas evenimentit që u zhvillua në Parlamentin Evropian, në Hamburg, pra unë udhtova në Hamburg, ku u zhvillua një tjetër ceremoni, e cila u organizua një ditë pas mbledhjes së Parlamentit Evropian. Të martën e kishim programin e Parlamentit Evropian, ndërsa ky i Hamburgut ka qenë të mërkurën. Atje, Heken Timerol, deputet i asamblesë së një rrethi të Gjermanisë, tha, udhëzimet që na dha sot Kalifi, sot i nevojiten बर्लिन में जर्मन gjithë botës islame. Po në Hamburg, oficeri i imigrimit i thani Ahmediani, Kalifi juaj ka paraqitur mësimin e fesë islame në mënyrë të bukur e të shkëlqyer. Mua më janë larguar disa keqkuptime që kisha pasur. Jam i gëzuar shumë që mora pjesë në këtë eveniment ku u njoha me mësimin e vërtet të fesë islame. Tani e tutje ne do të ftojmë përfaqësuesit e xhamatit Ahmedia që ju të na tregoni mësimet e fesë islame. इंटीग्रेशन ऑफिसर अपने कहते हैं इजहार करते हुए Një tjetër pra ftuar antar i komunës Harburg që vjen në rrethin Hamburg जिससे बाज tha, fjalët që rrithin nga gjuha e Kalifit natyrshëm zbrisnin në zemrat. Nuk mund të bëj një gjë të tillë asnjë përfaqësues i fesë son. Konceptin e Islamit që ka treguar Kalifi dhe mësimin e tij që duhet të jesh besnik i vendit ku jeton, për mua ky është një portret i ri i Islamit. वो जिस तरह वो अल्फाज की अदायगी कर रहे थे जो दिलों में Një grua tha, më duket se është një përshtypje e saj që flet për mua, po e lë këtë. Kishin marrë pjesë edhe dy oficerë që ishin përfaqësues të zyres së emigracionit të Gjermanisë. Ato thanë, neve na janë larguar të gjitha frikët. Kalifi na largoi çdo frikë që kishim. Të tilla mendime duhet të kenë muslimanët. Mësimi i Islamit që ka shumë paqësor. Ajo frikë që ndjenim në shoqëri është zhdukur. दो ऑफिसर खातून आई थी उन्होंने कहा Kishte marrë pjesë kreu i zyres federale të një zone të Hamburgut, i cili kishte ardhur me gjithë bashkëshorten. Ai tha, ne kemi ndjerë që njerëzit sikur të jenë bletët dhe ato kanë një mbretëresh. Të gjithë bletët vërtiten rreth mbretëreshës së tyre dhe japin jetën për të. Në të njëjtën mënyrë, xhamati juaj punon rreth kalifit të tij dhe jep jetën për kalifin e tij dhe i bindet plotësisht. Kalifi juaj është tamam si një mbretëresh, bletësh. मलका होती है सारी मक्खियां अपनी मलका के गिर्द घूमती हैं और इसके लिए अपनी जान Pra edhe këto pamje shikojnë të tjerët. खलीफा के गिर्द काम Edhe në Hamburg kishin ardhur njerëzit e medias me të cilat
me të cilët nuk kisha ndonjë program para fjalimit tim. Ata do të merrnin në intervistë vetëm Amir Sahibin e xhamatit të Gjermanisë, por më pas ata kërkuan që të merrnin intervistë edhe me mua. Kur më thanë mua, u thash mirë, mund të bëni pas ceremonisë. Pas fjalimit kur pyeta se ku janë gazetarët, ata më thanë se ata morën përgjigjet e të gjitha pyetjeve nga fjalimi. Prandaj mendojnë se nuk ka nevojë për ndonjë intervistë. Pra, kur këta njerëz dëgjojnë mësimet e vërteta të fesë islame, atëherë u hapen sytë dhe e kuptojnë se ç'është e vërteta. Kishte ardhur një grua e cila ishte përfaqësuese e Komitetit Musliman të Gjermanisë. Kam përshtypje që është arabe. Drejton shkencat islamike në universitet, ka qenë shumë kundër xhamatit dhe madje fliste kundër tij, por ka pak kohë që ajo ka ndryshuar qëndrimin. Kemi një profesor egjiptian në të njëjtin universitet që i është afruar shumë xhamatit, mbasi ai arriti t'ia ndryshojë qëndrimin. Sidoqoftë, do t'ju tregoj se çfarë kishte shprehur ajo. Ajo tha: "Neve na janë larguar të gjitha dyshimet. Kalifi juaj nuk është ndonjë lider, ndonjë njeri i thjeshtë, por është një lider i madh, mjaft i ndriçuar. E kam vërejtur kalifin duke ecur, duke folur, duke u falur. Në fakt, unë përfituroja më përpara që muslimanët të kishin një lider të tillë. Sot pikrisht atë e kam parë në jetën time." Pra, ky është bekimi i kalifatit të Mesihut të premtuar Islam. Edhe pse ajo grua kishte mendime të kundërta, ajo erdhi dhe pa se cila ishte. Fatkeqësisht, ata e kanë të vështirë të ndryshojnë veten. Nuk e pranojnë të vërtetën. Shefi i policisë së Hamburgut kishte marrë pjesë në këtë program. Shefi i policisë së Hamburgut do të thotë shefi i gjithë rrethit. Ai tha: "Mësimin e paqes që tregon Islami dhe që na ka treguar kalifi, nëse gjithë ne do të fillojmë të zbatojmë atë, atëherë bota nuk do të ketë nevojë për ne policët." Edhe ky program që u zhvillua në Hamburg është mbuluar mjaft mirë nga media. E përditshmja Hamburger Abendblatt, e cila ka një tirazh prej më shumë se 557.000 e ka dhënë këtë lajm. Një tjetër gazetë që ka dhënë lajmin ton është Bell, nuk e di nëse shqiptoj mirë emrin, që botohet pra 731.000 kopje botohet për ditë. Gazeta e tretë është Welt Compact, pra janë emrat gjerman, nuk e di nëse i kam shqiptuar mirë, që ka një tirazh prej më shumë se 100.000 kopje, kjo gazetë. Edhe ajo ka dhënë lajmin ton. Gazeta tjetër është NDR Ektal, që botohet 400.000 kopje. E ka dhënë, pra edhe kjo gazetë ka dhënë lajmin ton. Përveç këtyre, edhe gazeta të tjera kanë mbuluar lajmin e ceremonisë së kësaj xhamie, pra të xhamisë Hamburgut dhe të fjalimit. Lideri i opozitës së rrethit Hessen të Gjermanisë më kishte ftuar në parlamentin e Hessenit. Ai më bëri pyetjen si i shikoni ndryshimet që po bëhen në vendet islamike, sidomos në vendet arabe. Më tha se më bëri këtë pyetje sepse këto ditë ata po diskutojnë shumë këtë çështje. Unë i thash që gjendja që është tani në vendet arabe nuk ka ardhur për një natë. Arabët i kanë pasur po këta lider më përpara. Madje edhe para 10 apo 20 vjetësh. Ata edhe më përpara kështu kanë qenë. Atëherë superfuqit nuk kishin treguar asnjë vëmendje, sepse atëherë ata kishin pasur interesat e tyre. Atëherë edhe popujt vendas nuk kanë qenë kaq aktivistë, sepse ata perëndimorët i kanë nxitur këto ata popujt janë nxitur nga superfuqit. Ky leadershipi i tyre nuk u korruptua sot. Ata kanë qenë të korruptuar edhe më përpara. Edhe më përpara ata nuk silleshin mirë me popujt e tyre. Por fuqitë apo agjencitë perëndimore që u dërgonin ndihmë këtyre vendeve kishin pasur kontakte të mira me to. E vërteta është që derisa superfuqitë perëndimore i kanë pasur në fre liderët e këtyre vendeve, ata nuk shkaktuan asnjë tronditje atje.
por kur leadershipi I tyre u iku nga dora, ata u përpoqën të sillnin një revolucion atje. Kështu që nëse vendet perëndimore dëshirojnë që këto vende të kenë paqe, atëherë duhet të sjellin demokraci të pastër, sepse ju bëni shumë buj pikërisht për të pasur demokraci. Nuk duhet të ndodhte që duke parapëlqyer vetëm një njeri të caktuar të mbështesnit dhe kur ai I ka kaluar kufit, atëherë të merrnit masa kundër tij. Kështu që ju vetë I keni bërë ata diktatorë. Përveç kësaj, ai vend I caktuar I arrin në një stad zhvillimi dhe kur e sillni në shënjestër e sakatoni fare. Tani duhet të shikoni se për vendet ku ka çrregullime të punoni me sinqeritet. Dhe nëse dëshironi të sillni demokraci, të sillni demokraci të pastër. Pra, në këtë mënyrë u diskutuan edhe çështje të tjera, sidoqoftë, gjeta rastin t'ia tregoj edhe këto gjëra. Pastaj në Gjermani u parurua fakulteti I Xhamatit Musliman Ahmedia, pra Xhamia Ahmedia. Warner Ahmad është kryebashkiak I qytetit Reichstag, atje ku është ndërtuar fakulteti I Xhamatit. Ai tha fjalimin që mbajti kalifi nuk ishte në një fjalim formal, por ishin fjalët e tij ishin pasqyrim I ndjenjave të zemrës së tij. Ai u tha studentëve që ata jo vetëm që duhet të praktikojnë mësimet e Islamit, por duhet të japin shoqërisë modelin e tyre praktik. Kjo gjë është mjaft e rëndësishme dhe e nevojshme, edhe pse ai është lider I një bashkësie fetare. Kalifi është një njeri shumë praktikant. Me fjalët edhe pse nuk e di çfarë nën kupton te ai, mbase sipas tij liderët fetar nuk janë praktikant ose thon diçka dhe veprojnë diçka tjetër. Në ceremoni kishte marrë pjesë edhe Wolf Walteri, I cili është sekretari I Konferencës Islame Gjermane. Ai tha, udhëzimet që dha kalifi ishin shumë të rëndësishme dhe të nevojshme. Duke komentuar një udhëzim që u dhash atyre, pra studentëve, ai tha, nga që studentët do të jenë në një veshje tjetër ndryshe nga shoqëria tjetër, prandaj është shumë e nevojshme që ata të jenë të afrueshëm dhe të takohen me njerëz me zemër të hapur. Në këtë mënyrë ata do të largojnë frikën dhe I shpëtojnë të tjerët të futen në keqkuptime. Vetëm me dialog dhe bashkëbisedim kjo mund të arrihet. Prandaj udhëzimi I kalifit lidhur me këtë është shumë I rëndësishëm. Një gazetar që kishte ardhur atje I quajtur Henrik thot, sipas mendimit tim, fjalimi ka qenë shumë dinjitoz dhe gjithçka u zhvillua në një ambient shumë të ngrohtë miqësor. Fjalimi I udhëheqësit tuaj botror sipas meje ishte shumë domethënës dhe I përshtatshëm. Fjalët e tij jetëdhënëse që nuk ishin të kufizuara vetëm në moralet bazë, më lanë mbres të thellë, sepse ai në mënyrë shumë konkrete u foli studentëve se si duhet të sillen me banorët vendas. Edhe ceremonia e parurimit të Xhamia Ahmedia, pra të fakultetit të Xhamatit, u mbulua mjaft mirë nga media. Më shumë se 10 agjenci lajmesh e kanë dhënë lajmin e fakultetit, duke përfshirë radio, gazeta dhe televizione të ndryshme, e kanë dhënë edhe pamjen e fakultetit. Gazetat shkruajnë, për shembull një gazetë shkruan, Mirza Masur Ahmedi u drejtua studentëve ahmedian. Në fjalën e tij ai vazhdimisht theksoi që studentët të paraqesin mësimet e vërteta të Islamit, të paraqesin botës bukurinë e Islamit. Ai I këshilloi studentët e të rinj që ta analizojnë veten, të praktikojnë mësimet dhe të sillen me dashamirësi me njerëzimin. Kushti kryesor I Xhamatit Musliman Ahmedia është të përhapin paqe dhe dashuri në shoqëri. Një gazetë tjetër shkruan, Xhamati Musliman Ahmedia në të ardhmen do të përgatisë imam në Reichstag. Pastaj edhe kjo gazetë tregoi që ai është fakulteti. Pastaj vijon kryetari I tyre Mirza Masur Ahmedi, duke ju drejtuar imamëve të ardhshëm, I këshilloi që ata duhet të punojnë për ta zhdukur frikën ndaj Islamit në Reichstag dhe Hessen. Islami nuk është në luftë kundër feve të tjera dhe kundër shoqërisë. Kështu ishin komentet e gazetave të ndryshme. Lutemi që Allahu I lartësuar të sjellë rezultate të qëndrueshme të gjithë këtyre programeve dhe çdo hap yni I të jetë drejt përparimit. Allahu I lartësuar na shtoft në mirënjohje dhe takwa. Mesihu premtuar alayhis salam thot,
mirënjohja juaj e vërtet është pikërisht takvaja dhe pastërtia shpirtërore. Vetëm të thoni alhamdulillah kur të tregoni se jeni musliman nuk është mirënjohje dhe falënderimi i vërtet. Nëse ju do të përvetësoni mirënjohjen e vërtet, domethënë rrugët e takwas dhe të pastërtisë, atëherë unë ju jap lajm të gëzueshëm që edhe kur të qëndroni në kufi, askush nuk mund t'ju mbizotrojë. E vërteta është që takvaja ndikon tek të tjerët. Zoti i lartësuar nuk i lë të prishen ata që kanë takwa. Është shumë e nevojshme që njeriu nuk duhet ta lëshojë takwan, madje ai duhet të ecë me qëndrueshmëri në rrugët e takwas, sepse njeriu me takwa patjetër sjell një ndikim, i cili futet edhe në zemrat e kundërshtarëve. Allahu i lartësuar gjithmonë na mundsoft të ecim në rrugët e takwas dhe gjithmonë na bekoft. क्योंकि मुत्तकी का असर ज़रूर पड़ता है और उसका रोब मुखालिफों के दिल में भी पैदा हो जाता है। अल्लाह ताला हमें हमेशा तकवा पर चलते हुए अपने फजलों से नवाजता रहे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.